16 vjetorin e vdekjes së presidentit historik Ibrahim Rugova. Këtë javë në emisionin Voyage do të diskutojmë për dekadën e politikës paqësore dhe të luftës. Si u themelua lidhja demokratike e Kosovës dhe kush e zgjodhi Ibrahim Rugovën drejtues të saj? Çfarë roli kishte Ibrahim Rugova në krijimin e kursit pro-amerikan? Ka qenë nevojshme për Kosovën politika paqësore e Ibrahim Rugovës në fillimin e viteve të 90-ta. A ishte fundi politikës paqësore pas arritjes së marrëveshjes në Dayton, që i dha fund luftës në Bosnë? Cili ka qenë qëndrimi i Ibrahim Rugovës pas daljes së UÇK-s në skenë? Pse raportet e Ibrahim Rugovës me krerët e UÇK-s, Adem Demaçin, Recep Çosin dhe me drejtuesit e qeverisë në ekzil ka qenë komplekse? Çfarë raporte kishte Ibrahim Rugova me Hashim Thaçin në konferencën e Rambujes? Diçe emisionin Voyage me gazetarin Koran Blecaj. Takomi të dielën në orën 17:15 në Radio Televizionin e Kosovës.